Edhe akoma mirë ku t'vina në Ferizaj pa e taku një ftyrë publike. Kështu që ta këshirëmi se ka kina me taku sot. Edhe Ferizaj është këtë atmosferë. Hopa, përshëndetje, përshëndetje, a banë më nalë veç pak? Ja, është halon pa dolë. Shka kini thonë? I thonë shka më nalë e gazetorë asë. E vallohi e këte pa, që unë ju nalë. Lullë që shje? Kujive? Është e pa më shme ty ke hupi Ferizaj, sepse nuk jetu jetu në Ferizaj. Në gjungull këm shku. Seriozisht e ti? Maldive. He, unë e sot në Ferizaj e kam një sfid, jo këkshi ato që keni më bo pjesë i sfidës tonë. Sfida është, keni më në shërby sot, njani kafe e tjetëri e banak, njani kamarjerë. Sigur jam të bo me VIP tjerë. A i një dakart më kam pjesë e jona? Shka me shërby. Njani më në qitë kafen e tjetëri më në i pru kafen. Unë e kafen e qesë. Opa, pranoj mi një herë, opa. Hajde, shkojna. Hajde, shkojna, hajde. Sfida e radhës është kjo. E tash, a dini me pëqit kafe donë? Gjithësi po. Ljoll, dini me shërby? Unë me shërby i dyja, mu më të zonë pa kopsajtë. Po, që ju? Që sos ke shërby, ty kur? Po të kanë shërby, do me thonë. Zakonisht, po këtë punë ati vaj, edhe me shërby sosh për nuk po problem. Po problem i vogët. Hajde, e na ta këshyrme, apo na lejojnë këto për me ardhë. Për shëndetje. Për shëndetje. Sot e kena një sfid me dy personalitete. Njani ka me hinë banak, ka me na i maru një kafe bashk me banakirin e juve, e tjetri ka me na i shërby. Oshë që kjo vanilir? Mujna mullë qëto? A guzojnë me na e bo këto apo jo? Sigur. Atere, faliminderit shumë. Këtë dhini për banak, këtë dhini për këse? One du mullë qëto? Ok, hajde. Du, komarjer, du, amerikane. Ajte pa, sfidat që është zonjë në rrugë. Kam thonë se kur të vish në Ferizaj, pa e taku një personalitet është e pa mundshme. Kështë që Dona dhe Luli janë të njoftur për publikun, sepse këto e kanë edhe një kongë, videoklip bashkë, edhe kështë që kanë vestë të tëtë. Po guxoj mi avërit menën, po është diçka që i kina në zonë sot. Hajde inshallah, na i bojnë kafën e mirë, e kritikat bëhen. Hajde, unë e tullin e qëto, e t'ja vërë zonë venin, edhe t'ja vërë i këtën dhe dëve këto. Hajde, kush po në shërbin? Bana kjere, mosovana? A shpirë dhe përë. Ajte pa shkate këse që është të pja bani ju këmarjerav. Bana kjere mësë vanë lujdo urt. A kë ka mirë? Bani të e tashtë. Dhe do të që unë i përre këtë mua së shme me. Që a lujme kohë, e? Ah, valla, lujpa. He, jam dirova juve dhe vektor. Që një vjetë të tonë, që të mali kofë, që të mali kofë, që ja qita të. Hajde, do në ollë në qëta shti. Mirë, oke, dilni pjaneshmi që është dëni ollë në, e one pepi kofën, edhe... Kuk, sa të vire kanë do. Në spina kofë, al? Ja, qëta, ja, që e sinju. Në shqitit ka të të të. Valoj i që onë. Kani qaj të ruset. Valoj kesh të qupë, i kishin do gjygimat e tha qajnë i kanë bifë mja gjejdanit. Së nëmë kjo restaurant të... Gobja. Gobja, po. Tha nuk kena qaj rusi, e, tash po folmi pak ma seriositet. Kur njetë, nuk ju ka ndodhë mi shërby një moderatori edhe bash live një emision. A është herapar? është herapar që kom bo një emision që shto, por është një sen që duhet me pranu për arsye se e në mësu gjithë mund të në shërby njerës të dhe të bo projekte e senet ndryshme, pa, dhe me thonë, pa bo një pun na, si për shamën, kërën të ovë në pëlqejo, fërë, ta pse ju. Oke, okay. është e pa pritshme. Edhe faliminderi që pranut, sepse vërtet, sot ka njerë që i tojnë vetit VIP, edhe nuk u dojnë me hitit, lulli e që kruj thjesht si zakonisht gjitho hep. Unë kom përdu shumë njetë, për jam shumë i thjesht, edhe në qëtë si vjen puna dhe me pastru dhe me pastrej, së shku vjetë, pëse punë është të. Bravo, për dhe unë pi që sa ju habita, e pranove. Që shto përdojnë? Donë, këngët janë të shku shumë mirë, janë të përcjellë në YouTube. Keni na i bashkëpunim pra bashkë, sepse ju këtë ju shumë që shto banë, vishë banë prepte mas dujave, dele dhe t'i qka.
para një 4 muje kena po 1 milionin, po gjithësi në ka hecë të përmit. Po faliminderit, stafi, veç ja ka po kamarjeri njerë, shefi frëk dhe syvet, këto është doken vrap. Kështu që faliminderit shumë për mjë pritjen, faliminderit për gjithë shka, sepse vërtet ja ka blejt. Lulli nuk është, nuk i kom prezentu as njonin, as Lullin, as Donën, është një rastësi, po Lulli nuk është person që nuk e njefni. Mbarë Shqiptaria ka folë për Lullin. Edhe Lulli, pikojt pianismi. Po, nëse ja put... Pianismi prej një emision që ti e mirë me modelizëm. Një model, minister, u ba tash njeri maj për falti krej Shqiptari. Unë e kam një emision dikon lull që kam thonë që nusën e ke pas në shpe, e ke lyp nuse, e ke bo për show. Ajo kon për pudhën kërë kam qenë, në Shqiprim, të qenë alë që kom pasponu 2 vjetë e gjysë, kom pasponu se e kom pos biznes edhe s'kom desh me ullë qatë oferë që e kom pos edhe shto që unë jam kunim, martum, po unë e kom... Po ti jeshtë një showman, je citu si njeri showman edhe vete ke thonë këto, thon, e kur ti jeshtë showman më nëshme bo gjithë shka. Unë me kom fol me autor dhe në përputën, i kom kaldu që unë kam jam një martu me kam kështu shoqen, ka thonë po skoli dhe se të më vynë ftyra jote për në televizion, edhe të më lomi, edhe ta shti kur të bojnë dikosh dama dhe unë pse mos mi bo dama të ima, po kuptan kështu që unë ja kom rritë që kushmërin ja kom nimu televizionin edhe në fund më kanë qitë me një pozitë shumë të keqe. Jo së kanë qitë se të kanë rritë, sepse ti e rritë vetë, se ku të menot më tullë dikosh ti e rritë shumë. Po jam rritë, po në fund të emisionit që ma banë një sen shumë të keqë, shumë qëtën pa keqë, po s'ko lidhë në thjeshtë e kom rritë ata temë që kom deshtë, kom vazhdu prapë me emisionet tira. Veq jaf kengull, me një kërkoj falje veq jaf kengull skrejtve. Nuk është interesant. Edhe pse jaf kengull sepse kanë mendu më tull, e po ti veq si e ngritë. Veq jam ngritë më tull. Unë e kur kam thonë që me Ana Kostanova, e ke pas një videoklip, ke pas, je kam pjesë e videoklipit të saj. Ona Katja Kresavice. Katja Kresavice, dhe me thonë jeni kanë pjesë e ati videoklipit, ku ka marë miliona klikime. Ka shku 20 milion. Edhe kështu që nuk je ftyrë që nuk je njoftur edhe për Balkanin, jo vetëm për Kosovën edhe për Shqiprin e Maqedonin. Dhe me thonë, je kanë i ftyrë që atët kanë dhe kur të mëndonë më tullë, atëre vishë kanë ngritë. Kanë ndimu shumë. Ju dy, që so konife, bashkë po më interesantë. Ka shumë kose, pifimeri, gjithë kena najtë bashkë, najtë mirë bashkë me modelizëm. 15 vjetë, 16 vjetë. Jam 16-17 vjetë, ndohër. Edhe, a i një edhë nuk najherë? Ja, ku? Asnjëherë. Kur një? A i një rokë najherë me fjallë? Jo, në një fadhe familjarisht dhe vlarën e kësoj e ketë. Asnjëherë. Kur një? A e din që donë në kam familje? Ha? A e din që unë donë... Shka të me thonë të më këtë fjallë? Shka të më më kërstë? Jo, po vë të më thonë që a e din që e dina na? Që po delë më me qikër në ujë? Donë e ke pas edhe një kangë që është të shku shumë mirë me Tafën? Me në Tafën i bashkëpune me kom pas. Oke. Po më ka i të stepër të për mirë. Pak të kom pas edhe me Uke. Normal me Uke në më ka i të stepër të për ma mirë. E ka kopë milionin po. Edhe me në Tafën të për mirë. Ashtë një artës shumë i mirë. Kur do më nalë, ose ku eshe vetin pas 5 vitë? E vështë e ka njës, kur do më nalë? Nuk e ti. Kur do më nalë, sepse mi bashkëpunime kjo është në trend. I kena edhe do projekte, do ide bashkë, që zguzona mi folë, sepse alos janë të realizume. Po, kur do më nalë, me thonë, ka dalë se po du veç vetë me vazhdu, jo me bashkëpunime. Në këtë aspekt është senca që unë jam të bua një herë veç për pikë qefet, s'po di, veç hajt e kom njëse, për ma vonë, nuk e dijet. Donë, muzikën, modelizmin apo misin, trijat? Muzikën kështë. Muzikën. Po ti e ku po? Po, muzikën, o ma e mirë. Në 7 vite, 8 vite, prej zvuglimi, prej moshës 12 vjetë, kom qenë edhe në Miss Universe. Po, mo një kohë ku të shkonë shumë 7 vite dhe mo, së di, më ka bo bajatë, ta shja këm njës, hajtë veç për qef, a bëdin me bo kongë, po besoj që këm e arritë atë qëllimin të, prerim pikë fundit. Gjithë. Ljull, thashe dhe maherët, është rasi ty që takojnë në Kosovë, sepse ti nuk je të jetu ma në Kosovë, je të jetu dikun jashtë. Në Norvegji. Edhe,
kjo arë për pushime, për nëjë projekt, apo veç për qëpë? Zakonisht, baj projekte, nështë... Shka presin gjithë njerëzit të shirën të në ndjek neve, lullje me qka, qëfar do t'ju dhosh, diqka që, qëfar do t'ush që diqka që s'ke thonë halja që sa kjo arë në Kosovë? Po zakonisht, unë në Kosovë vi, kur t'kam projekte, mire thove, shkoj për shama li baj 3-4 projekte, se ato njerës që më kanë ndimu nda për televizione, ato më thirin prapë edhe kanë qef që unë mos më shkut për televizione, për shamull këtë kanë e emision të mirë që i përshtotet për me bashkëpunu me më thirin edhe shkoj unë e baj një emision të ri edhe zakoni shkoj në emisionet të mëdhej që janë, apo këptan të eden me i ke po. Po, emisioni me inën, pëse unë dalu? O këmë të shku shumë jetë? Emisioni me inë në ndalu për shka këse unë e këmë shku në regji dhe e kina ndërprej. Okay. Ma o menon në prapë me vazhdu emisionin, por kur hinga të foqja e emisionit temë që këmë posë bëmë shu, ma këshin hek prej YouTube-ës. Pse? Po me njëmën që kina bashkonuaj, o këmë që e ka posë YouTube-ën kanalin të në sene, dhe ku me ditë, nështë ta e kam shilë e ka formu në i projekt tjetër. Sa u kanë të shku shumë mire? Kanë shku, 200.000 klikive, 150.000, është mire, por besë që dhe të regulohet, pra, po në kisha posë qëtë me vazhdu me emision, pëse ju, se one vete kam qish shkon edhe me... Të ki oferta edhe për filma, sepse... Po bo edhe filma, po. Po edhe e kini, ofertën tash e kini ofertë për filma. Po. A do t'jeshtë pjesë e nëjë filmi e këtu në Kosovë që ka ardhë, apo nëjë seriali, sepse ashtu e kam informacion. Se di... Anis, e ke pas një ofertë shumë frikë për një film, apo? Tu. Edhe kjo arë për qëta, apo? Nashta. Oke. Okay, nuk e di, më mirë pëmojnë am shef një herë, s'ku okay, s'ka dhujnë akushtë. Oke, prit me lullin se, lull, a do të qëtë kong me herë lulli vetë? E kom qitë një, po e kom pas ndërprej. Po jo, e qash tash, a do të qëtë lulli kong vetë, tash për momentin, bam bam, a si do të kjetë bashkëpone me... Shka dush me qitë u mbëllirë. A do të qëtë bashkëpone. Se mos me bo një kongë me do në bashkë në alejzë, mi të dhe të bojnë atë vina të forte, na pak kena teori ima shumë. Mu kanë thonë kur njetë... Na gjithë nga kongë pipa, ka kena shkuj, kena po të venin e parë, kështë që vëqë lomë. Kështë që mu kanë thonë, mos ga po me intervistu lullëzimi në herë, sepse lullëzimi është shumë i fort, qoftë në rjetët sociale, qoftë TikTok, qoftë kado. Lullë, ka për merë këtë energji, unë po të shohë të rjetë të TikTok-u, po njësë nga prej TikTok-it, po të shohë të TikTok-i shkruin edhe të ndjekin shumë njerëz, edhe gjuin te për shumë njerëz, te kur njetë 70% dherin 85% nuk ja vlezën komentet. Edhe prap të ndjekin, i kom pa, kom bisedu me ta persona, ka edhe personalitete që më kanë thonë i shkujnë edhe kur s'na vlezën, edhe, po ti prap je pozitiv. Po alloj, unë në TikTok jam aktiv shumë edhe, nëse që të pushim sa jam, nuk jam fort, po kur t'hi në TikTok, unë e bombardaj, e kam vetë, diqysh, unë mhes TikTok, edhe di me lujt loja, di me bosane intereson dhe di me përfitu, di me bo gjithë shka, shtu që mos me hi edhe një muj ditë, mas një muj e me hi, unë jam i një e një ti, po. Por komentet së më pengujnë kërë dhe së më kam pengu. Si lezën t'i kërë, asë pozitive, asë negative, t'i negative s'ki, po pozitive, kërë s'i lezën? I shof, i shof. Unë edhe qëkëru i ka njerë, kërë s'mi lezën? Zakonisht, unë e kushtrem, jo që nuk t'i këthej, po si këm po, se nështë ta ka pos komente shumë, se ty ta kësha këtë pysim. Jo, unë e kam nejt me një këngëtar, është të VIP, është repartist, e ka qitë një kongë gjerë zakonisht shumë të mirë, një hitë shumë të pëlqy, edhe më ka thonë, ju, s'ma ka këthy, thash, what, është qysh më rësta ka këthy, thash, asë mu s'ma ka këthy, ja, kështë që e thash, s'ma ka këthy, thash, okej, thash, po shkruja petë, se në është një të rjetë, ja, në po shkruja petë, do të lulli nuk e kamenën e madhe, ashtë qysh të njerëzit, edhe nuk ndroj kur, dhe me thonë, po mjën teme, edhe kisha thonë, diçka për publikun që mos më nëni që lullëzëm jashori është i keq në rrjetet sociale, jam i keq, po një të rrole jam ndryshe. Am të rëgën diçka drejt. Kështu që njerëz dhe shëtë ka mundësimi një mujë një mojë. Am të rëgën diçka drejt. A pi hek syzat edhe të baj një pytje. Mos i të në gjitë që atë po mandën e miri e braha se hec jetë të ndro. Jo. Jo.
Seriozisht jo. Jo, alloj, sportori kur gjohesh për ftyra, s'ku gjohesh jam qështon. Se do, do njerës në gjesin butu, kësa bojnë shumë sanë, po, po une që... Kesh, i njëti të me bërë. Do, da i që i vjetë latë për vjetë. Që e në të mojnë. Lullë përë. Lullë ta, lullë ta. Lullë ta bërë. Nuk. Jo, do në është originale. Pak i kam vjetë tatu normal që do femër që këtë shepë që ndronë mi pasë dhe... Rëdhe bërë ndonë? Për femëra, jo, për femëra, së është interesant. E vërtet, po. Se i ka një hije. A mo, so vjeqari e gjonë? Unë jam 32. 32. Edhe prap asni rudhe, asni kurgjoj, kurgjoj. Je, dhe me thonë së njët, po ma në amirijes dhe rapi të vijit. Kurgjojt, hejtë kurgjoj së përdori për ftyrë, për ne me, si është, më zdi. Apo teshat e dashtë në rastanit qesin, gjusht, da? Jo, po unë s'kam gojle, se njerës që s'kam gojle pas stres, nuk plonga. Ti s'ki gojle. S'kam gojle, valo. Ne ma shumë bravë që gena. Don, konga, folëm për kongën, për këto, po bashkëpunimi radhës. Do t'jetë me lullin, apo pa lullin? Ma shumë bëse që me lullin. Unë e du me ndjerë diçka sot. Kështë që, a kini gjatë... Gjatë kena bo shumë sene bashkë. Oke, oke, e që e donë të tabaj një pykje kështë, veqa, jashtë ta kësajna. Kështë ka bo kongën me lullin edhe nga din di ideja për me bo një kongë tash me lullin? Shtë një produktant, Berato. A, pashtë që pasi! Do me bo në kodi shka drejë. Falim, jo, jo, jo. O më lujte. Do të thonë, konga qështë të lotë, a halosja këmi nëna. Ja, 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 ja. Do me thonë... Ata kom vendos me ponu avash, avash. A që kjojnë të ajo avash, avash, që më avash? E, video e radhës që u konë me donën, avash, avash, që ka ty rekorde shikushmërie, atëherë, që kjo është ajo dona, që kjo kjo ka aj javash, avash, që të ke pretavi që ajo avash, avash, e të i sa dje lulli. Donë, kini vendos videoklipin ku kini me ba? Yes, në kokë gjozë. Një herë, deri. Shere kjo, jo, jam të vetë, dorë, jo, do, sem të vetë, kështoj, dhe me thonë jam të vetë gjashta, kësojna, veç ku të vetë videoklipin. Një herë, kongës edhe kështu që keni me vendos sandej, edhe videoklipin ja bo tani këshyrom qa du të me bo për klip kur keni me ndu me lansu kongë? Po të kushtërëm, le mo këtë ma vetë le mo këtë ma vetë mendoj ka fundi korriket. Ok, fund korriket. Dashur të me, në fund korrikë Dona Asani edhe Lulzimi Ashari me top hitin e radhës, një kongë verore e punu me avash avash nga Dona dhe producenti Berato. Berato, ajte pa që zbulum, kështu që sekretet të na nuk ka. Ljoll, që shë prite bashkëpunimin e Donës? Masi kjo atë bashkë për qëtë shumë mirë, vëllë. Shumë mirë, në me duke. Kushti propozoj kongën mas pari? Ti apo bashkë për mirë? Kjo, vëllë. Së të shumë e gëmëzua? Dë, komodë. Edhe kini thonë që kini me majtë sekret. Po sekret, po hajtë masi të njove të kongën. Matë kalzaj. Nështë të nuk shpëndohës shumë. Nështë të shpëndohës. Jo, emisionin tem nuk i këshyrin shumë. Kafe, lafe. Shkon miliona pikime, për ta them shumë seriozisht. Që që një milion vetë, jam hasë zemrë, njeni më të mirë, sepse na zbulojna. Ku ishë një vetin pas 5 vitev? Pas 5 vitev? Nështë ta unën kaci. Kaci? Midis Maldive. Kënë midis Maldive. Govdysh apo autobus? Me zdo arritje të muave. Govdysh. Govdysh apo autobus? Govdysh edhe. Dritare kryt apo me karton të fladit? Me karton të fladit. Oke. DSD. Dritare. Dritare të fladit. Lulzim, që është specialiteti ytë i preferu me ushqimit? Që pa to nuk më nësh? Une kam stilat të zakonisht
Unë jam dogna që jam një njëri që hose, zakonisht njerës të hojnë ushime shumë të loja, për me... Mm-hmm. me kalzu, ose vishë kalzojnë, thojnë, që e hajnë një ditë e fotografojnë edhe të një shkojnë edhe thojnë apër këtë klipet. Unë nuk e zgjidhe i farë ushimi, o, unë pasullin e o preferoj, mas shumë ti. Po që ajo s'ko kështë të pljak, pra, ajde, po që ju ka bëftyra si ko kërë pasulli pas një rrugë, që e zonë. Donë, je mirë në kuzhinë? Qka ti me përgaditë? Kafe e ditëm që je perfekt. Normal, për sënë që janë dëgatshme. Dëgatshme? Pite flia zdi me që? Jo, se edhe nuk i ha. Serëzisht? Jo, vëllam, një hangër i ha, nuk mojmë, s'kam qartë me ba. Nuk t'ja jo bajna jo perë për jo herën e kalte, herën e ashme me ba ka një fli. Kjo sa gjatë kjo rena. Kom që fli, ole. E kam një video. Serëzisht? Se, ta kam që. Hajde, ngurëzimi ashari që t'fli edhe për nga bën me dëshmi që ka që fli. Don. Këshëra maj nasi e mira dhja. Kë kënën këshëra. Kësh ka thonë që lulljës dhe me që fli. Njëtin si njire ka, njëta thua sësh montaj. Ja, sësh montaj. Do me thonë, është... Lulëzime, lulëzime dhe unë jam shumë i mirë në kuzhinë, amo me hangër, të kotullë në tavolinë, knaqë në, a me pregadit mirë jam, po jo së i me hangër, se që është ha dhe jam. Lulë, mes muzikës edhe artit në përgjithësi, ka e kështë preferu ma shumë filmat, botën e showbizit, TikTokin, peshtije dhe TikTokin që atë, apo muzikën? Unë zakonisht kom posë qëtë gjithmonë qatë më i pëtë mundësia me punu, pse jo, por aktrimi është njësan shumë i mirë që t'japë shumë ato nërgosha. Qërep edhe miza u të habicës t'ka pa më ati. Po të t'am ke vru në i zënë. Aktrimin e kam shumë qëtë. Rjetet sociale, TikTokën e sa në preferoj shumë, pëse ka edhe tarna për i TikTokët edhe ndimon shumë edhe njofi njështë non-stop, dikush të adhuron, dikush të shohon, dikush të ofendon, po thjesht nuk i pështin kryat. A qka nuk e kështë preferu, nuk e kështë imaginu kur jetën? One se kështë imaginu jetën kur pa familje. Pa familje, donë, pa qka nuk e kështë imaginu kur jetën? Gjithashtë të donë, pa familje. Sa orë në ditë rrin telefon edhe sa orë në ditë kishe mujt me nejtë pa telefon? Së po guzemi a bon lullzimit sepse për lullzimin e dina që ka mujt me nejtë pa telefon. Telefon zakonisht rrin në ekstrem. Sa orë në ditë kishe mujt me nejtë pa telefon? Da, se dija da. Lull, ti ke nejtë pa telefon, sepse je kona për reality show, ku ke mujt me nejtë pa telefon? Kom nejtë pa telefon, po këtë jam që jam që s'jam televizionë e sene, unë e përdur i shumë t'i rritin social edhe telefonin, s'moj me nejtë pa telefon, është një sen që më kanë thonë dhe qëpiz den, zdi që shmonës me nejtë non stop telefon. Unë e telefonin e përdur i shumë. Banë shumë dërata, apo merë dërata ma shumë? Ma shumë ja. Ma shumë ja. Don? Ma shumë jep. Ma shumë jep. Qëka t'ka pru lulli që ta shikar? Ka të dhe qëkolodën. Një qëkolodë të madhe sa vetë. Lulli rrë dhe kjera po me aeroplan, zëpse sa vetë aeroplani nuk e dhe. Këshu kjerë po bujna me imaginu që i ke lidhë për mi kjerë, dhe isa ka arë të shkri. Unë me kjerë kam qef shumë autu, zakonisht ko morë një 3-4 pitë në vegjis me kjerë, por edhe me aeroplan vi me aeroplan, së shkullë. Ta shkë arë me kjerë apo me aeroplan? Ta shkë morë me aeroplan. Me aeroplan, që ku latës pas ka pronë, se bagajë ka bagajë. Gjëve si kjo ko zemrën shumë të madhe, dhe pse paradjykojnë shumë njerëz, amo, kur të rrimë të... Koshë paradjykojnë mëjë? Koshë ka paradjykojnë njerëzit shumë. E vërtit, njerëzit mëjnë me folë që ka duen, amo, zemrën nuk e din që shëka, bëden, se zemrën e konë te për të mirë dhe... Panet, mirë njerëzit më në shumë jepë sa... E vërtit është. Se do konë dhurata fundit që e ke marë edhe që e ke banë, edhe so konë bilera e saj. Dhurata fundit që e ke marë, kur ka qenë, edhe kur ka qenë që e ke dhonë edhe vlera e saj. Dhurata zakonisht nuk është që e marë shumë, nuk i preferoj shumë dhurata. E cëdo është dhurata fundit që e ke dhonë edhe sa o konë vlera e saj? Dhurata
që kom dhonë është, jo që kom dhonë, po që kom kena bo bamirësi për familje ndryshme këtu në Kosovë. Okay. Kanë qenë dy familje që i kena bo me shpisi vjetë. Okay. Jam kon njone për iniciaturve që kam, i kam bo, kam bo shumë shpërndore në rrjetet sociale, edhe njone ka qenë për i grupit Kumanovës Feza që u kon pa shpi, po? Edhe jena bo kretë bashkë shqiptartë, edhe mund kam thirë për me një live me ta, edhe e kena rritë e kena marru shpijen, bëllum shfatë mirë rëqica ka qitë dje në rrjetet sociale që ju ka marru shpija Fezës, edhe që kjo e në kondësane që njerës për shambull që ka nevoj, une zakonisht i baj shirë në për rrjetet sociale, së më kushton kur gjo, janë dosane që njerës për shambull edhe mund mundet më ndodhë, se dikujnë atë familjes tem që smuhët ose diçka që dhëtë me kërkundim, shto që pëse mos me bo mirë për njoni tjetërin, a s'ki me morë kur gjo me veti, shto që ban mirë sa të mojshë edhe mos e qoni se kanë qu shumë njerës kryte nalë, më kuptan s'po prejkin për tukë, shto që ma mirë me prejkin kom, me kom tukë edhe je ma i thjesht edhe dojnë ma shumë njerës. Ok, Don, kur ka qenë dorata e fundit që e ke marë ose e ke dhonë? Edhe vlerë e sa? Me morë para një muje, një unë astarit e ko morë. Sa vlerën? €700 euro, besoj që ashtu po. E ke marë, propozim për martesë me jetë, dhe jo? Jo, unë jam single, ke, jo, për e ma punë si dhije. Ka ta se fiksojnë anë zjerë një shka, e dhe po? Jo. Do në halë single. Nuk kam të doshër dhe nuk me ndoj njëherë, se du me punu me vetën time. E kështu që për ma vonë nuk e dihet. Okay. E atë durat e ko morë prej një shoqës ti. Donë, a ishe martu në katun e lumëtër, apo në qytet me shumë pare edhe burën mës me ditë asë për shumë burën, mës me patë, e pa lumë. Nuk e di, së është esenca të parja. Kushtrem, që e unë po, të ndërhyqë që do, që e përfulli unë për ta, se kjo nuk e kojë jetën që shkona për katë une, se kjo e dhe një jetën loks, për të kanë dhejtë, veç kështë rëmbi, që e në pomi. Ne, se jetën loks nuk ka njëre që nuk e të parë. Po pa dhe njërë në katë që jetën kojë ka një jetën loks. A ma është esenca për e du t'i kanë, e du shpernesht, jo me din, sepse unë e kam thona për jetën sociale, sepse edhe përmes televizionit tonë unë e kam thonë, sepse Dona është te për shumë humane. Te për shumë. E ka një zemër ja zakonisht shumë të madhe. Qëfar ju ban të jeni kjo që je sot? Më ke thonë, mësë më vetë shumë, po do pyti pak të shumë pilan. Po di... E di që je sinceriteti, një ndërta, sepse je shumë e sinqert. Jam shumë e sinqert, edhe thasha të se, nështë ta centin e fundit me post, ja dho dikujt kërë është që është keq. E vërtit. Së di, jam që si tipe. Lull, qëfar të banë të më kanë që kë që je sot, po njerëzit me mendu kitë ndryshe ai që jetë. Sepse ti kitë ndryshe je. E kom thonë në shumë herë në përjetë e sësole, kom thonë, hajde në rëni me muë, pire një kofe, edhe kam i dhollë kitë ndryshe. Ka posë rusët shumë që më kanë ofendu në rritë e sësole, më kanë taku live, edhe më kanë posë që farë njerë janë, më kanë full, kanë bo foto me muë, edhe kina pi kofe, po së më ka të regu që më ka sho edhe më ka ofendu në rritë e sësole, më ka shkru, masanej, më falë kërkoj folet, që të këmë shohë të këmë ofendu, unë jam që ideole që kina pi kofe, po kam qenë ma kontë fake. Do me thonë se ka kaldu vetën, ku menu që je ndryshe në rritët sociale, ndryshe një traule, po një traule ishe shumë djoli mirë, shumë i respektu shumë. Kështu që normal se cili njëri në rritët sociale është shumë i egrë. Unë po kom kaldu dhe publikisht që në rritët sociale jam shumë i egrë. Se një ofë kërkan heqë në rritët sociale. Së so, është interesi jam, biznisi jam, edhe s'kam qef më përzi kërkush më prunë teme. Unë për shamëll të prunë a jute të kushtrim, ty nëse jetë live unë nuk vi më të ofendu, sa so, prunë a jute. A ke po këta donë megjën, për shamëll të vështë një metër nëse i kalon t'i kuna në megjë, a i t'vjet t'vjë qofë. Po e vërtet. Shtu që unë megjë temë, s'du më përzi kërkush, sa so, prunë a jem. Kështu që kush më respekton shumë komentet mira, unë ja kthej me të mirë me pozitivitet. Po nëse më shon po të kallë drejt ja kthej. Okay. Se unë jam në mes ose jam sakat, i kam durr të syt kont edhe. Unë nuk ofendoj kurrë dhe nuk përdori banalitet as në jetën e përditshme, as në rrjetet sociale, as në televizion. Edhe pyetjet që i baj këtë me spec po jo mi dje gatë. Po jam... Sepse mendja ajo shkon një sekret, në moment që më shojnë më thënë kë, ah ku ko e pikti. Prej nishit deri në vet.
A ju ka pëlqy intervista jam me sot? Po shumë. Treni që dhe ndajt? Një intervist shumë e mire të gjigonte. Po të kalë dhe drejtë mësonal me që të emision vazhdo, se edhe në qëfë se ki nevoj, se nash të as ki nevoj, po në qëfë se dënë. Gjënë, kush ka nevoj? Pezo shamë, në qëfë se ti dëshiron me pashkunu me artista, ndryshëm, me njështë që nash të as mundësh, nuk i ki në kontakt, për shamë, që atë ka mundësi kështërem, me bo bom me misionin tanë, kofe, lofe, që shke? O, valoj, nga veç pak, une me kafe, e ju me lofe, pa kafe, o, valoj, nga shabjo thamë, të dashë një. E ka shkri kafja, jam duke. Valoj, nga veç pak, që ka tanë? O, une pi, e këta fërë. A ka ndodhë në jërë më në emision, moderatorit, me shërby, a i me pi, e ju me në e i të se ju, po, mërë e a dhe më thonë nuk kënë hera parë kja. Atëherë, të dashur miq, mos na ndroni, sepse me gjana të mira, me gjana interesante vina përmes ekranit shtëpitë juaja dhe bëhemi miq të përjetshëm deri te personalitete tjera me kafe llafe me dy personalitete gigant, thonë plot kuptimin e fjalës, Lulzim Jashari dhe Dona Asani me videoklipin e tyre dhe këngën me bashkëpunim që vjen në korrik, atëherë datën nuk na kanë thënë, po pinishi deri me 30 korrik do del. Ajo do del me padurim pritni sepse gjonat mira, gjonat interesante vinë të kjo përmes neve, sepse na jena ata që ju informojna dhe ju majna në kontakt dhe për videoklip, për kong dhe nëse zbulojna diçka më shumë, na shkruani sepse do ju tregojna tinza, mos na nin. Faleminderit që ishi pjesë jonë. Faleminderit shumë kushtër për shtesë. Faleminderit, respekte.